Mirdita, wenn wir sie in der Cousine und Timmy und am Rimonda. So, da kam ein Rezept für die Uwe, die Pate und Foto, wenn wir schreiben, wie der hat, für Siminta. Ne detke mi pas qitë kifle, po thasht që kanë zërë dhe këto simita që shbon, këtë jam pak më ndrysh, e për që ata e kombosat këtë video. Shka dhe shtam jo thonë fillim, thasht nash që është një ide për shembl për juve në bromje në herë kur nuk keni ide shka me hongër, muni veç me bo simita, mi hongër me marmelad, me aerokrem, ose me salon, me djath, me shka t'jum tekët. Ose thasht nash që është edhe një ide për shembl kur t'ju thirë dikush mëngjes, veç atëherë duhet më qu pak më herët për mi bo, sepse tash krejt, dhe i sa të vjen brumi, dhe i sa të dy herë duhet me pri dhe i sa të vjen brumi, ju duhen për afërsisht një 2 orë dhe i sa të i kryni krejt. E për që ata, kur t'ju thirë dikush mëngjes që i keni qef për shembl mi morë me qu dishka, mos me shku dur thot, është një ide mi qitë si mitat dhe ato për shembl mi qu, tani duhet më qu pak më herët. Shpresoj që kom ju përqy dhe tash do të fillojmë. Tash unë e përdori këtë makinën, si mos ta keni këta muni me përdor, jo me përdor, po muni me zonë brumin edhe në dorë. Dhe këtu e kom qitë mas pari milin, 500 gram mil, gjysën e asoj paketës që ta keni, si t'i ka 1 kg. Dhe tash ja qes mas pari një luk qajt kryp. Që shton? Tani 2 luk të ndhaja sheqer. Njo. 2. Tani një paket majet bukës, jëtë frest, po kësin kjesë që është. Tash ja qesë 2 lukë margarin, që shto begit në dhaja. Do tash mduon 2 vesë, po njënën e qesë komplet, tjetërën e qesë veç të bardhin, edhe të kuqin e rujë, se masa ne kam i lykë të simintat me ta. Dhe në fund ja qesë tash 150 ml të omër të voktë. Edhe tani duhet mi përzi mirë. Tash në fillim e lenje një 5 minuta në këtë shpecienca ma të vogële, këni pak të numrin nip edhe përzini kadal. Dhe mas 5 minuta e lëshonin në 4 ose në 6, dhe me thonë pak ma shpejt, edhe ashtu tani një 5-10 minuta e lenje mi përzi shumë mirë. Tash masi e kene përzi brumin mirë dhe ju ka bo që shtonë, është pak që në gjitët, po qashtë do të më konë, kur gjo nuk është, do të me mëllu edhe me lonë një 1 orë për me ardhë. Tash masi ka ardhë brumi, mas një 1 orë që shtonë do këtë, ta një 2 herë ma shumë gati ju bo. Unë e këtu në këtë floqen që e kam e qesë dosi që si sprej që është me vaj. Si mos kene eksem, unë i me bo dorën pak me vaj edhe tani edhe këtë floqen me bo me vaj. E tani nuk ju në gjithët brumi. Që ta shkoni t'i do, co pat vogla, ket ka që kaq. Edhe i bani si rumullak, edhe ta një leni që t'u me një qosh. Kur t'i dani krej që shtu në rumullak të vogël, ma mirë është rinit një që shtu ka 3, se për me bo atë formë me simita që e bajune, ju duon ka 3, po në fund, ja kalzoj edhe një që shë muni mi bo vëq me 2. E tash i merë një të tret, që tu, edhe filoni njënën që shtu me dorë, njëherë me një dorë, tani me 2 të zgatë.
Desa t'jo bo që shto sa 2 dur gati. Ta një leni që të në qash, edhe tjetrën. Edhe të tretën. Që tash, i bashkoni që të në fund, edhe i trus një pak, edhe i doni që shtu, edhe filoni këta me qitën këton, këtë jetërën do të me shty, edhe që shtu, njo ka njo. Edhe në fund, apet i bashkoni që shtu i trusni, edhe tani njënën e keni gati. Edhe qëtëni me një tepsi, unë e këtu në tepsi e kom vënu këtë letrën për pjekje që është. Këtu tash edhe më smukon kret një sojtë trasha, kur gjo nuk është veç te për më skandalim, ama të gata du të më konë ma mirë kret një sojtë. Tash që ka zaj këtu edhe njëherë që shmuni me bo një form tjetër edhe veç me dy kësi rumullak, me dy kuleq. Ashtu do të mi, qështu do të mi rëtullu ato kulaq qipat, veç mi bo pak matë gata, edhe matë holla. Edhe tani edhe këto i bashkoni këtu në fund, veç i trusni qështu bashk, edhe shkoni ti silë. Që shto. Edhe këto i bashkoni tash në fund. Edhe tani mundi me bon që shtu si rreth. Ose një ide tjetër, veç me njën. Kështu e merë një njënën e vezë gatë një pësa ma shumë. Jo sa ma shumë, po këshirë në video dhe pak. Që kaqë. Edhe këta tash e merë një sëllë një qështu. E bashkoni në fund. Edhe e bani si rrethë qështu tani. Këtu e trus një qështu bashkë. Edhe si rreth. Pashma si kini bon ketë në form, e ben një ketë kuqin e vis, edhe ja qëtë një shumë pak të omëll. Dhe ta një përzini mirë. Edhe ta shiru një simitat kretë mirë me ta. Tash me desh, mundi me qite dhe fara Suzan për mi, dë bardha ose kësi të zeze, unë tash ja qesë që tu do dë bardha, po banë edhe pa to hyq. Tash, qështu që shi?
janë, unë ishte në furë edhe furë nuk e lëshoj hiq. Sepse i love që dhe një gjysore me pushu, me ardhë këto dhe pak të simitat. Dhe tani i nxerri pi furë, e lëshoj furën 200 gradë. Mas 5 minuta tani ishte mu pjek edhe këto të pjekë tani prafërsisht për 15-20 minuta. Qika, ju e keni rejnë në ajdet me qitë simita dhe muni ju m'kallzu atë në YouTube ose më maqru një foto në Instagram ose mos m'kallzu hiq, mos ju qesë punë manën për veti, veqë isha dhe ju dalin mirë. Faim dhe shumë për shikim, si kur gjdo herë, shpresoj që ka përqy. Për bërësit, si kur gjdo herë, do t'i gjeni atë në përshkrimin e videot edhe në videoja keni po hap mas hapi që shikun bo. Për qeter sen, që ka desha me thonë si mos i hani direkt në zeta, veqë qashu ju knoqin mas shumë ti. Mas tani është mirë mishim me një kese, se kur unë me një kese tjeshtë, sepse ashtu ju rrinë tani të buta edhe nuk forcohen shumë. Qashtu, për tjetër sen, si kur gjdo herë, faleminderit për zemërsisht për shikim shumë edhe për komentet, edhe mesazhet që mi qoni çdo ditë në Instagram, YouTube. Faleminderit shumë dhe inshallah mirë pafshim në emisione tjera. Ciao! Që jema të vjetra që kanë hima herët në magje që thojnë të na ato dina jo s'ka fjall. Po për këto të rejat që jam në shtisi një inspirim që po më thojnë faleminderit shumë në zefak. Po më ju ka dhu drejt hanë dhe të ftofta, nesit si kur me pasur të ftoft ka njerë. Jo be këta sun e tham video se thojnë këkatra nuk e. Ishta me thonë për flok a heq. Flok nuk i kom pas fëllshutu, ne kër i vona si mintat, flok t'i kom pas bësht. Që ata ta dini. Për një me, ato që janë matrejat, edhe që ta deshta mi thonë flok, në kuzhin gjithë mon i kam bësht. Ju në kuzhin, po dhe në shpi. Veç kështu për në fillim video dhe në fund i lëshoj se hera. Mo normal i kam bësht, mos i mon i flok lëshut në kuzhin, se s'ban. Tjetër se në deshta mi thonë, jo. Në do këtu kryja, po arroj nejtë sen, po këti kini pa në video. Irgendwas wollte ich noch sagen. Die Frage ist nur was.